Ju përshëndes sërish të nderuar teleshikues, do të jemi sërish së bashku në këtë maraton të pandalt informative ku Top Channel ka nisur që prej ditës së parë, pra ku Shqipëria u trondit nga tërmeti fuqishëm, të raportojë në zonat më të nxehta që goditi tërmeti. Për të 6 ditë me radhë, jo vetëm Durrësi dhe Tirana, por e gjithë Shqipëria po përballet me pasojat e një tërmeti katastrofik për 10 jetë njerëzish. Ndërkohë lëkundjet nuk ndalen. Mbrëmjen e së premtes ishte një lëkundje e fortë me magnitudë 4.5 me epiqendër në Hamallaj të Durrësit dhe thellësi 10 kilometër, ndërsa gjatë ditës, pos lëkundjet e tërmetit që janë regjistruar kanë patur një intensitet të ulët. Njerëzit dolën nga banesat në Tiranë për të fjetur në makina, ju po ndiqni në ekran të nderuar teleshikues dhe pamjet, ndërkohë bilanci tragjik i tërmetit të 26 nëntorit është deri tani 51 të vdekur dhe 913 të lënduar, por frika dhe ankthi shkaktuar nga lëkundja me magnitudë 6.4 që rrafshoi pallatin në Durrës e i ktheu në të pabanueshëm 10 godina në Tiranë, Durrës, Shijak, Laçë, Lezhë, ka bërë që shumë qytetarë të largohen. Dramën e projektojnë ata që thonë se nuk kanë ku të shkojnë dhe që nuk i braktisin dot shtëpit nga frika e vjedhjeve, ndërsa të premten pjesa më e madhe u zhvendos nga çadrat nëpër hotele. Po ashtu në Durrës pati situata edhe të tensionuara, si dhe radhë të banorëve për të marrë ndihmat. Ne ju kemi përcjell gjatë këtyre ditëve, minut pas minuti, jo vetëm kërkimet që mbajtën frymën pezull për një kombë të tërë, por dhe historitë njerëzore, histori mbijetese dhe dhimbje. Edhe ekipet tona janë në terren duke u bërë zëdhënësit e qytetarëve në zonat më të prekura. Sot ka njerëz që duan strehim, ushqim dhe shpresë. Dhe këto janë dhe sfidat e ditëve në vazhdim. Do të shkojmë tani në qytetin e Durrësit për të parë se si është gjendja atje. Situatën më të fundit na pret gazetare jon Sidorela Gjoni. Përshëndetje Sidorela, cilat janë zhvillimet më të fundit? Mirëmëngjes Monika. Unë ndodhem në pallatin e sporteve, ku në fakt shumë prej qytetarëve të Durrësit po presin që të marrin ndihmat. Kuptohet, është mëngjes dhe dëshirojnë të marrin ushqimet që u përkasin atyre. Sigurisht ne kemi sqaruar në fakt edhe ditën e djeshme që qytetarët të cilët paraqiten në këto pika të përcaktuara nga bashkia për të marrë ndihma, u nevojitet patjetër një dokument tregues që banesa e tyre është prekur nga tërmeti. Ky dokument do të sigurohet në komunën përkatëse, por edhe me një firmë që duhet ta marrin në bashkinë e qytetit. E vetëm me atë dokument duhet paraqiten në pikat e duhura që bashkia e Durrësit ka vendosur për të marrë këto ndihma, e në këtë mënyrë do t'u shërbehet pikërisht ushqimi apo ndihma të tjera. Megjithatë duket se ka një paqartësi të madhe, duke qenë se ditën e djeshme në fakt në një lidhje direkte të kolegut Andi Bora nga pikërisht shkolla ku realizohej dhe grumbullimi i të gjitha ndihmave Leonik Tomeo në pranë stadiumit, ajo është qendra kryesore ku grumbullohen të gjitha ndihmat. Dhe që prej asaj qendre shpërndahen në pika të ndryshme. Sidorela, më duhet njëftoj se kryebashkiaka e Durrësit, vetëm disa minuta më parë, Valbona Saku ka dhënë dorëheqjen sot në mëngjes, pas reagimeve që ndodhen në lidhje me një deklaratë të saj. Në deklaratën e saj të shkurtër, Saku thotë se e lënduar nga reagimi i madh negativ ndaj një prononcimi që bëra në një stres të thellë që i kalon fuqitë e mia, jap dorëheqjen nga detyra e kryetares së Bashkisë Durrësit. Falenderoj nga zemra të gjithë ata që më besuan dhe shpresoj, thot ajo, në mirë kuptimin e të gjithëve. Nuk e di Sidorela nëse duhet ta themi ky ishte një tërmet i nivelit shkatrimtar. Por që jemi të kënaqur dhe me 50 viktima, për arsye sepse në raste të tjera kanë qenë mbi 1000 viktima. Ndërtesa të reja ka shumë kaçe dhe kryesisht edhe pse janë 12 kaçe, katet e para, të dyta dhe të treta, një veçori ka prekur morët, veçori që e kam parë vet, e kam inspektuar. Jo, ndërtesat e vjetra nuk janë prekur përveç 2 rasteve, kur ishte bërë lokal kati i parë dhe ishin prekur strukturat mbajtëse. Ky do jetë një inspektim i përgjithshëm dhe në diskutimet e fundit që është bërë për post kësaj situati që sot përballemi, do filloj një analizë thellë jo vetëm nga Bashkia e Durrësit, por edhe nga qeveria shqiptare. Analizën besoj se duhet ta bëjmë të dukshme, pasi njerëzit me kursimet e tyre të gjithë jetës blejnë një shtëpi dhe duan garanci për këtë shtëpi. Sigurisht që këto shtëpi do t'japim ne garancinë, por gjithsesi kjo i ngelet kohës mbrapa për të parë
se çfarë plani do bëjmë për t'i verifikuar dhe për t'i evidentuar realisht nga ka ardhur kjo. Kjo ishte edhe deklarata e mbrëmshme e kryebashkiakes, tashmë ish kryebashkiakes Valmura Sako, dhëndje për Top Channel, para gazetares Anila Hoxha në një stres të thellë, por kjo deklarat në fakt ka shkaktuar reagime të thella në rrjetet sociale dhe në publik, dhe ajo është detyruar në një stres të thellë të japë dorëheqjen e të pranojë se ishte një deklaratë ndoshta e gabuar në emocione e sipër. Sidorela, nëse më dëgjon, je në lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Durrësit. Pyetja ime është tani në këtë moment kush po e drejton gjithë operacion për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve të Durrësit, tashmë nga Bashkia e Durrësit. Ajo që dua të sqaroj është se pikërisht ka një qendër fikse, është shtabi i emergjencës ai që po merret pikërisht me rregullin dhe vijshmërinë që duhet të ketë pikërisht kjo ndarje e ndihmave, dhe sigurisht edhe ministri Bledi Çuçi që sigurisht po kujdeset për diçka të tillë. Megjithatë, ajo që dua të theksoj është se këta banorë të qytetit të Durrësit nuk janë të sqaruar ashtu si duhet, pra janë të painformuar për mënyrën se si duhet të marrin këto ndihmë. Atyre u nevojitet patjetër një dokument që të tregojë se banesa e tyre është e dëmtuar, dhe ka banorë që e kanë atë dokument, por ka edhe nga ata që nuk e gëzojnë një të tillë. E për këtë arsye po krijohet një kaos. Megjithatë, ajo që vlen për të theksuar është dhe pjesa që nuk din se ku është vendi që duhet paraqiten për të marrë ato ndihma. Në këto momente, të paktën në pallatin e sportit gjenden disa prej tyre, shumë prej tyre, të cilët e kanë atë dokument, por ajo që dua të theksoj është se pallati i sportit momentalisht nuk ka ndihma për t'i ofruar, dhe dera kryesore është e mbyllur dhe nuk ka asnjë person që të dalë të sqarojë këta banor se ku duhet paraqiten apo dhe se sa duhet presin për të marrë të paktën ndihmën e parë, mëngjesin, ndoshta, meqense jemi në orar mëngjesi, të ditës së sotme. Unë kam banor pranë meje të cilët e kanë atë dokument që u nevojitet për të marrë pikërisht atë që u takon, dhe do të tentoj t'i afrojmë disa prej tyre. Zonjë, ju e keni dokumenti që ju nevojitet? Patjetër, ja. Ku e keni marrë këtë dokument? Në komunë. Në komuna juaj? Po. Do me unë vetëm tjetë një ky është dokumenti, Monika, që nevojitet dhe duhet marrë në komunë që tregon se banesa është e prekur ose jo për ndihmë. Këtë dokumente kanë të gjithë banorët. Kemi probleme me atë pikë të shpërndarjes së ndihmave, do duhet ndoshta të marrësh informacion më thellë lidhur me këtë çështje, ndërkohë në anën tjetër të ekranit, nderuar teleshikues, shohim edhe kryeministrin Edi Rama, i cili ka mbritur në qytetin e Durrësit dhe po bisedon me banorët, të cilët tashmë ndodhen të pastre, pra. Po inspekton nga afër banesat e klasifikuara si të pabanueshme, më sa kuptojmë. Unë po të them, mos rri këtu, shko në hotel, më dha. Shko në hotel, lau, rregullo, qetëso, rri me kalamajt aty, se dhe kalamajt kanë nevojë për ty, se kush di çka kanë pasur na me sy kur kanë ishin tukur, ra? Këto isha unë. Kalamajt. Kalamajt. Po rri me kalamajt, mos rri këtu, po çfarë? Po rrugë dinë tash. Kjo punë hotel e vërshu, se Po e ruan tash. Nëse kemi mundësi të kemi me qira me tjera, se tek vllajt e katitra, se ka thonë do të vesh në hotel që të përfitosh të i pari. Tani unë ç'a të bësh? Vesh në hotel që të përfitosh. Unë që të vetë të shkoj një shtëpi tjetër, mos vetë në hotel, jo do të vesh aty 31. Kështu dëgjojnë tani thashë se jam mund të di. Ose ti ç'a do përfitosh? Tani nuk po të lutem shkojnë në hotel qetësoni, por se keni ju ka lëviz ajo, tash shkojnë në hotel qetësoni, po normal se është gjithë shqetësim i madh, të ikën menja, të bësh investimin e jetës, të shohësh që po të përzohet, po shkojnë në hotel dhe merrin me kalamajtën. Ka nevojë kalamajt të rri me ju. Shkoni rrin, po ka e vërtetë është ashtu, po ç'më rri këtu, shkoni rrin aty me kalamajt. Rrini atje, do dali analiza e kësaj, do thonë, bëhet, po bëhet do riparohet, po su bëhet do ta shejmë dhe do japim mundësi të ndërtoni diçka tjetër. Po ç'mo bëti shkëtish? Kryeministri më fal një minutë vetëm. Zotëritë kanë bërë ekspertizën dje, do të thonë se kanë tapur. Edhe godina mund të riparohet. Po mi pare. Edhe jo, ideja është që tani normalisht duhet një projekti duhet i licencuar, është normale. Tani zotërit duhet të drejtohen privatisht për këtë gjë, sepse janë godina pafund të tilla. Po dakord. Mirë, këto janë edhe bisedat që po bën kryeministri Edi Rama, ndërkohë teksa po inspekton banesat e dëmtuara nga tërmeti ditës së martë, ai po dëgjon ditë pas dite, në fakt në çdo orar të ditës historitë njerëzore që sjellin pikërisht ta banor të lënduar tashmë nga tërmeti. Do të shkojmë në Durrës, ne do të rilidhemi sërish me këto pamje dhe me këtë vizitë të kryeministit pak më vonë. Në Durrës është në Durrës, ndërkohë në këto momente po flet ambasadori Soreka në një fjalë të tij sigurisht për ngjarjen që tronditi Shqipërinë. Le ta ndjekim.
Mirë, do të shkojmë tani, njoftëm nga regjia tek Alma Demiraj, ajo po na pret në qytetin e Durrësit për një tjetër histori të re aty. Alma, më dëgjon. Mirë, përshëndetje Monika, unë ndodhem pikërisht në shkollën Maria Kaçulini në Durrës dhe kam gjetur grupin të cilët u nisën një ditë më parë me autobus, ne i transmetuam dhe live, pra ato ishin nisur për në Kosovë, por mbrëm kanë kaluar natën në palestrën e shkollës Maria Kaçulini, temperaturat kanë qenë disi të ftohta, duhet të themi, përse u kthyet ju? Na thanë që Edi Rama ka dhënë urdhër që të kthehet autobusi mbrapsht, nuk e di pse. Deri ku kishit të mbritur? Deri te dogana ku duhesh që te dogana jonë. Në Morin. Dogana jonë, po dogana jonë na ktheu mbrapsht. Dhe këtu keni kaluar gjithë natën dhe ju në autobus keni qenë? Nuk doni, nëna, këtu keni fjetur mbrëm? Jo, isha këtu po qëndroha pa gjumë prita këto miqt që erdhën. Unë këtu kam qenë. Këtu keni fjetur në palestër? 2 ditë, se ditë tjera qëndroha te shtëpia që Mbrëm ku e përjetuat? Lëkundjet e... Këtu. Ishte ftohtë, keni patur pak ftohtë? Të që tjetë varet nga organizmi. Me batani ishin po. Po tani çfarë po prisni e çuni? Ku do shkone? Ku na çojnë? Po s'na çojnë me neve, mos e lejë pusimi shtetit. Edhe ju këtu keni qëndruar apo jo? Shtëpia juaj është dëmtuar plotësisht? Po. Ku? Në cilën lagje banone? Ke 18-ta. Në fakt, Monika, unë kam biseduar edhe më parë dhe këta po e lënë edhe palestrën e shkollës Marie Kaçulini pasi duhet tashmë të shkojnë drejt bashkisë Durrësit për të pajisur me një vërtetim pra që kanë shtëpitë e dëmtuara dhe u është thënë që do të strehohen nëpër hotele të cilët kanë hapur dyert për të strehuar familjet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Po, Alma, pse po vonon strehimi tyre nëpër hotele, sepse nga dita në ditë temperaturat po ulen dhe po ndihet kjo në fakt që moti po ftohet, si do ja bëjnë, sepse shoh që ka dhe fëmijë të vegjël aty pranë. Mendoj, po ka fëmijë të vegjël, mendoj se ky është grupi i fundit, pra që ka mbetur i strehuar nëpër palestra, që kaloi natën mbrëm nëpër palestra, pasi unë kam shkuar dhe në 2 shkollat e tjera ku ka patur familje të strehuara dhe ata ishin larguar. Sot në mëngjes nuk ishte asnjë prej tyre aty, ishin strehuar si të gjithë të tjerët, pra nëpër hotele të cilët kanë mundsuar, janë ofruar për të ardhur ndihmë familjeve të Durrësit, të cilët u prekën nga tërmeti 26 nëntorit. Unë do të shoqëroj këtë proces. Se po vonohet ky procesi strehimi deri në hotele. Sepse këta janë e theksuan, pra këta janë grupi i fundit që u kthye, u nisën me autobus për të strehuar nga biznesmen në Kosovë, por u kthye në doganën e Morinës dhe këta janë grupi i fundit. Kuptoj. Dhe u është mundsuar që mbrëm ta kalojnë natën në palestrën e shkollës Marie Kaçulini. Tashmë u duhet të shkojnë drejt bashkisë së Durrësit për të pajisur me vërtetimin që janë të dëmtuar, pra që nuk mund të shkojnë në shtëpitë e tyre, e më pas për të gjetur hotele ku ata do të qëndrojnë deri në një urdhër të dytë apo derisa shtëpitë e tyre të vlerësohen se janë të banueshme. Nuk jam në gjendje ta them tani një numër të saktë, por mund të llogaris 15 veta, me sa më thon banorët, janë 15 veta, të cilët do të shkojnë tani në bashki. Pasi të tjerët kanë fjetur edhe nëpër makina, ashtu sikur se kemi transmetuar edhe ne në Tiranë, pra ku një pjesë e mirë e qytetarëve për shkak të frikës, jo se u janë dëmtuar banesat, por për shkak të frikës, së lëkundjeve që u ndjen edhe gjatë natës së kaluar, edhe gjatë mëngjesit sotëm, kanë preferuar që natën ta kalojnë makinë. Kjo ndodh edhe me qytetarët e qytetit të Durrësit. Pra është dhe frika ajo që nuk i lë të futen në banesa, edhe nëse banesat e tyre nuk janë dëmtuar. Pra ti e theksove, por ta ripërsërisim edhe një. Ky është grupi i fundit, ndërkohë i autobusëve që do niseshin në Kosovë edhe janë kthyer? Nuk ka më grup tjetër njerëzish? Po pra, ky është autobusi që nuk ka më të strehuar nëpër palestra. Me sa duket për shkak dhe të temperaturave, shtabi i emergjencës është organizuar për të strehuar nëpër hotele ku kushtet janë edhe më komode, ngrohtë, ushqim, veshmbathje, u është siguruar pra. Palestrat e shkollave nuk kanë ngrohje dhe sigurisht temperaturat e një nate më parë kanë qenë të freskëta dhe siç më treguan dhe banorët kanë patur ftohtë, realisht kanë patur ftohtë një natë më parë. Por të shpresojnë që ata së shpejti do të akomodohen në hotele.
Alma, unë falenderoj për këtë raportim, ndërkohë ne do të kemi sërish të bashku lidhje për të mësuar se çfarë do të bëhet me këta njerëz dhe si po shkon procesi akomodimit të tyre në hotele, meqense edhe orë pas ore duket që moti po ftohet. Ndërkohë do të shkojmë tani në një lidhje direkte me Rodina Muçën, ajo ndodhet pranë bashkisë së qytetit të Durrësit, për të mësuar se si po vjon procesi pas edhe dorëheqjes së kryetares së bashkisë zonjës Valbona Sako. Të përshëndes Rodina, cilat janë zhvillimet nga bashkia e Durrësit? Mëngjesi janë stacionuar pranë bashkisë së Durrësit pasi këtu ka pasur zhvillime. Pasi ish kryetaria e bashkisë Valbona Sako ka dhënë dorëheqje, pavarësisht kësaj puna ka vijuar. Në këtë ambiente është zhvilluar një mbledhje ku ka qenë i pranishëm dhe ministri i plot fuqishëm i cili organizon operacionet në qytetin e Durrësit Blendi Çuçi dhe ambasadori i Bashkimit Evropian zoti Soreka, të cilët pak minuta më parë unë intervistova. Ai tha që 30 inxhinier zbatimi kanë ardhur në qytetin e Durrësit për të bërë inspektime pranë godinave, të cilat janë dëmtuar gjatë tërmetit. Ai tha që si fillim puna do të nisë në Durrës, në Kuman, pasi këtu ka më shumë godina të cilat tërmeti i ka dëmtuar seriozisht, por duke mos lënë kështu në harrese dhe godinat në zonat rurale. Monika, të kthehem pak te dorëheqja e ish kryetares së bashkisë Valbona Sako, ajo ka dhënë dorëheqjen në orët e para të mëngjesit. Këtë dorëheqje ka lajmëruar me një status në Facebook ku ka shkruar se e lënduar nga reagimi i madh negativ ndaj një prononcimi që bëra në një stres që kalon fuqitë e mia, jap dorëheqjen nga detyra e kryetares së bashkisë. Falenderoj nga zemra të gjithë ata që më besuan dhe shpresojnë në mirëkuptimin e të gjithëve. Duhet të kujtojmë që një natë më parë, gazetare jon Anila Hoxha në një intervistë ekskluzive mori shkretaren e bashkisë Valbona Sako, ku kjo e fundi gjatë intervistës, le të themi, bëri një lapsus, tha që jam e kënaqur me numrin e viktimave që është 51, pasi mund të kemi dhe 1000. Por kjo deklaratë nuk është pritur mirë nga qytetarët. Për këtë arsye, sot në orët e para të mëngjesit ajo ka dhënë dorëheqje. Kjo bashki ka 9 kryetar bashkie dhe ende nuk është marrë vendimi se kush do të jetë personi që do ta drejtojë bashkinë e Durrësit. Është herë për të folur. Që pata me njërin nga është herë për të folur në një telefonat që pata me nën kryetarin e bashkisë, zotin Florian Tahiri, tha që presin përfaqësues nga qeveria që të marrin një vendim se cili do të jetë personi që do të drejtojë bashkinë e Durrësit, e cila momentalisht ka nevojë për një drejtues pas situatës së rëndë që ndodhi pas tërmetit të ditës së mars. Janë 4 nënkryetar, është Etleva Kondi, Florian Tahiri, Arbër Bravo dhe Julien Varfa. Presin përfaqësues nga qeveria ku do të na mësojnë se cilët do të jetë personi që do drejtojë bashkinë e Durrësit. Ndërkohë duhet të themi që inxhinierët nga Bashkimi Evropian, të shoqëruar nga inxhinierët shqiptar nga Durrësi dhe nga të gjithë vendet e tjera të Shqipërisë, sapo kanë dalë në terren për të vlerësuar godinat të cilat janë dëmtuar nga ky tërmet. Rodina, unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Sigurisht ne do të kemi të tjera zhvillime, po duat më sjellësh edhe një pamje të Durrësit në lidhjen tjetër, se si ndihen banorët ndërkohë pas 6 ditësh. Ndërkohë do të lidhemi sërish me kryeministrin Edi Rama, nderuar teleshikues, sepse është duke takuar banorët në zonën e Ish-Konetës. Ai është shoqëruar sigurisht nga të tjerë autoritetet të larta të qeverisë, por edhe nga inxhinierët europian, të cilët kanë mbritur prej 2 ditësh për të inspektuar zonat apo banesat e dëmtuara dhe për të verifikuar sigurisht edhe dëmet. Nuk kam atë gjë, po ka futur. Hajde ta shohim tash herë se sprita është e mirë për të mos bërë gabime, po s'është e mirë për ta mbajtur. Bravo. Unë të shumë. Sa në shmi me grua në gjithë? Normal, jam gjeshtë të
Familjari madhe. Kjo është e madhe që i kemi në qytet gjitha. Po. Mos e haro këtë. Ja, kjo nuk është. Kjo është jam shumë i kënaqur, po. E madhe, se shtëpia bëhet prapë, po jetët nuk normal, po nuk kam krahas ty bërë. Hajde ta shohim bashkë tani. Hajde. Hajde, shohim bashkë. Gjena kritike shumë kritike. Nga. Ma gram që. Në gram që ka ku kene ardhën? Po. Unë kam marrë në 98. Po. E more burin, po mere pra burin qoj ke shqyqyrë zotit shtia mund të riparohet, kalamajt e ka? Kam nërkuar kalamajt në fshat. Mere burin, ha, shqyqyrë, hikni tani, shkoni nga djetër. Bolë të shqyqyrë. Kemi me malë nga ujilin. Kemi me malë, që të djetër në të I mor qatë bejde ma burë, që fëtë këtë. Ku e kema? Që kemë parë, poshtë akoma. Ha? Poshtë akoma. Poshtë akoma, hajde. Të të njështë jam kramë djathë ju ajë. Hajde më hajde. Unë jam kramë djathë. Faktikisht jam kramë majtë. Ta që i të flasë. Kushtë ati? E jam unë në djathë. A, vërte. Hajde më hajde, dhe pas ka hyrë frika më... Ma bërë dorën në sopë, ma bërë. Bra. Më banë dorën, si u jam kolona e shpisë. Këllon që e po këllon je, e dhëtë? Hajde, ku e kështë? Hajde, të ishim poshtë. Hajde. Mund të gjej Ministri i vendit e Tiranës të bëjë disa bashkëpunim me banorët në këto momente tensioni dhe ankthi që ata kalojnë, sa duket ekzistenca e tij aty apo takimi me ta duket që i relakson tepër. Mi thet 200 metra me lekë të reja më duket. 2000 me si e vlla. Ja se kam të shokun tim që e kam pak shqetësuar. Hajde. Ju përndej që keni arë për vizitën, përndej për shnetit tonë. Përndej. Hajde, hajde se... Jemi drejt për drejt nga zona e Shkënetës në Durrës, nderuar teleshikues. Në një vizitë të kryeministrit të vendit, zoti Edi Rama me banorët e kësaj zone e cila u godit rënd nga tërmeti i së martës. Ja, kjo është shumë si top. Nuk është kritike, po është që të bëjnë. Hajde dhe shohim ju dhe që. Kjo është top, e që në kritike. Qire, perfekt. Hajde. S'ke njeri jetë, i kanë djerë gjitha. Normal, por nuk bëllë atë jo bërë. Mirë, do të vazhdojmë të jemi në lidhje të drejt për drejt me disa pika që ne kemi shpërndarë nderuar teleshikues me ekipet tona të punës. Vazhdon kryeministri Edi Rama të bisedoj me banorët tashmë të tronditur, le të themi, prej pasojave të tërmetit. Do të lidhemi tani me gazetaren ton, Jetona Koçibelli, e cila pranë ka një klerik, ajo ndodhet në katedralin e re ortodokse në Tiranë. Të përshëndes, Jetona. Mirëmëngjes, Monika, në erdhëm për meshën e të dielës, por në fakt erdhëm edhe për të mësuar se cilat janë ndihmat që ka marrë Kisha Ortodokse, katedralja, në lidhje me viktimat të prekurit dhe familjarët e tërmetit që preku pak më disa ditë më herët pra vendin ton. Pranë meje është atë Gregori, i cili do të më tregoj më me detaje se cilat janë masat kryesisht për strehimin e familjeve të cilët kanë ngelur pa një streh për shkak të tërmetit. Përshëndetje atë. Përshëndetje. Në radhë të parë dua të ndaj me gjithë dëgjuesit dhe teleshikuesit tuaj të televizionit të nderuar Top Channel
Do të them se Kisha Ortodokse gjithë lutjet së mëngjesit sot, gjithë mesha hynore, pra lutjet qendrore ju dedikuan pikërisht kësaj ngjarje të dhimbshme që ka kapluar vendin tonë prej disa ditësh. Në fakt, ajo që dua që ja vlen ta ndaj me dëgjuesit është pikërisht fakti që Kisha Ortodokse në ofertat gjithë besimtarët që mësot në dhuratat e tyre, të gjitha ato ofertat e tyre do të shkojnë pikërisht për njerëzit që janë të prekur nga kjo fatkeqësi. Gjithashtu, kryepiskopi Anastas sot ka udhëtuar drejt qytetit të Durrësit. Ai shkoi në fillim fare në datën 26 Nëntor, pikërisht në ditën kur ndodhi kjo fatkeqësi, duke takuar atje kryetarin e bashkisë, por duke folur edhe me kreun e emergjencave, pra me emergjencat civile, duke ofruar ndihmë konkrete pikërisht në momentet e para, duke parë, po themi, ato pasoja që shkaktoi ky tërmet. Dhe ndihma konkrete ishte duke hapur dyert e kishave të qytetit të Durrësit, por jo vetëm, edhe të manastirit të Shëmvlashit. Ju dini që atje është një kompleks shumë i madh dhe për tani që flasim janë 170 persona të cilët janë strehuar aty, por të shumt janë dhe ata qytetarë të cilët qëndrojnë te kisha e qytetit të Durrësit. Kryepiskopi Anastas është sërish sot aty në qytetin e Durrësit, duke u lutur dhe duke ngushëlluar sadopak, pra duke patur lutjet e tij dhe duke ofruar dhe ndihmë konkrete. Kisha Ortodokse për së vërtetës ka ndërmarrë një fushat mjaft të madhe ndërgjegjësuese, sensibilizuese për të gjithë besimtarët e saj, por jo vetëm. Ajo ftoi të gjithë qytetarët e Tiranës pikërisht në datën 27 Nëntor, një ditë më pas, me njëherë mbas vizitës së kryepiskopit Anastas, rinia ortodokse e Tiranës me njëherë u bëri thirrje gjithë qytetarëve, gjithë banorëve, gjithë besimtarëve të vinë të grumbullojnë dhe për së vërtetës gjithë ato ndihma erdhën këtu dhe realisht na gëzon shumë ky fakt kur pam që sa solidar janë treguar njerëzit në këtë raste. Por gjithashtu kryepiskopi Anastas u ka bërë edhe thirrje gjithë popullit grek, gjithashtu në një intervistë ai pati drejt për së drejti me televizionin shtetëror, ftoi të gjithë qytetarët grek, pra fqinjtë tanë, të cilët ata të kontribuojnë pikërisht për të ardhur në ndihmë këtyre njerëzve të cilët për së vërtetës janë lënduar kaq shumë, kanë humbur fatkeqësisht shumë mëdhjet njerëzore, por edhe po them tani shikojmë edhe anën materialit të tyre. Kështu që kemi gjithashtu një solidarizim të madh dhe një ndihmë konkrete që po ndërmerret gjithashtu nga kishat e tjera ortodokse në mbar botën. Së fundi kemi kishën ortodokse të Rumanisë, e cila u ka bërë gjithë thirrje popullit rumun, kishën ortodokse të Bullgarisë, pra të gjitha kishat ortodokse, kishën e Greqisë, kishën e Kipros, një rrjetëzim të cilët shpresoj që të ndihmojmë sa më shumë kisha nëpërmjet rrjeteve të saj, të ndihmojmë sa më shumë. Por të kthehemi te ndihma konkrete aty, kisha ka ofruar shtretër, ka ofruar fjetën, ka ofruar ushqimin dhe gjithashtu fton cilindoj që ka mundësi, duke qenë se çdo ditë pra shtohen edhe njerëzit atje që shkojnë më tepër pra çdo ditë. Gjithashtu sot më njoftuan që është hapur dhe manastiri i Hishmi Shën Joan Vladimirit në Elbasan, ku edhe atje kanë shkuar njerëz të cilët janë nisur nga Durrësi dhe janë çuar atje nëpërmjet transportit siguruar nga kisha ortodokse, nga infrastruktura e kishës. Dua të them që gjithë infrastruktura e kishës është vënë në shërbim sot të kësaj ngjarje. Marrim pjesë në dhimbjen e vëllezërve dhe motrave tona, sigurisht edhe ne jetojmë në këtë qytet, në këtë vend, e ne jemi të prekur, por pavarësisht këtyre, pavarësisht frikës, dhimbjes, sërish të gjejmë kurajë të ngrihemi dhe të shikojmë ata që janë pak më keq. Dhe ndoshta ky është edhe ajo që duhet të bëj thirrje cilindo, të ndihmojmë të përpiqemi të gjendemi pranë, nëse ne jemi mirë dhe po themi nuk kemi njerëz, pra që s'na kanë humbur njerëz të afërmit tan, të shkojmë të shikojmë atë tjetrin i cili qoftë me një fjalë ngushëlluese, qoftë me një ndihmë konkrete. Dikush i ka humbur shtëpinë, diçka për të kujdesur për atë, për të treguar edhe vendet ku të shkojë, ku të orientojë. Pra ne që jemi, po them, nuk jemi të prekur në këto përmasa, të shkojmë të ndihmojmë duke i orientuar. Unë dua të falenderoj dhe gjithë median. U kam ndjekur gjithë ditë që ju keni ndënjur pranë njerëzve dhe madje keni orientuar edhe si emergjenca civile, por edhe të shumtë ata banorë të cilët rrezikoheshin për shkak të edhe të çarjeve, të rreziqeve mund të ndodhte diçka. Kështu që pam në këto ditë, po themi për vetë duke lënë më një anë atë anën e dhimbshme dhe gjërat e pasojat e këqija që pati. Por pash një solidarizim i cili është vërtet për të përshëndetur dhe pash që të gjithë u bën bashkë. Ne kemi qenë bashkë si po themi edhe bashkë ekzistojmë bashkë nga anën fetare, jemi bashkë, por solidarizimi i këtij momenti që po përjeton vendi ynë është vërtet për të vlerësuar. Gjithashtu pash që në këtë rast u prishin edhe kufin, pam që të gjithë ishin bashkë, na u bashkuan fqinjit, na u bashkuan të tjerë, edhe nëse para disa kohësh ne kishim diçka pra kundër njëri tjetrit, e pam që gjitha këto. Por duhet falenderoj gjithashtu dhe popullin e Kosovës, të cilët u treguan kaq solidar pra gjitha ndihmë që ofruan neve përpara disa vitesh kur ata kishin nevojë, kjo u rikthye sërish, pra asgjë nuk u mbet në fakt
prisë së vërtetës, por ne ofrojmë dhe ndihmojmë njëri tjetrin. Dua të them të gjithëve të kenë sa më shumë dashuri, sepse kjo na bën që edhe të meditojmë pak më thellë. Edhe kurajë të gjithë. Jeta vazhdon, ne të gjithë përpiqemi të rikthehemi të gjithë normalitetit, të përpiqemi të gjithë të kujdesemi për fëmijët tanë, të kujdesemi të çojmë ata të kalojmë kohë me ta, të kalojmë të afërmit tanë pa kohë. Jeta është sërish të mbetet e bukur, pavarësisht edhe këtyre ngjarjeve dhe ndodhive që mund të na prekin. Faleminderit atë, në fakt për të përmendur edhe me që se po flisnim për solidarizimin, nuk duhet të harrojmë as komunitetin musliman i cili bëri të ditur që ka hapur dyert e xhamisë për gjithë pastrehët të prekur nga tërmeti. Monika, unë po e kaloj linjën për ju nga këto mesazhe që dha atë Gregori, shpresojmë që me ndihmën tonë sado të vogël të mund të lehtësojmë dhimbjen e një shpirti. Jetona, unë falenderoj sigurisht edhe për mbështetjen e gjerë të komuniteteve fetare që gjenden në Shqipëri, por edhe mbështetjen e madhe që po jep edhe Kisha Ortodokse në Tiranë e kudo në Shqipërinë, ndërkohë në fund të ditës besimtar apo jo, të gjithë ne lutjen e fundit e kemi drejtuar Zotit. Drejt ti, ne e transmetojmë sigurisht lutjen tonë të fundit, edhe nëse jemi ateist apo jo. Ndërkohë, shoh që edhe në shkallët e Kishës Ortodokse vijon rregullisht rutina për të vizituar kishën e për të lutur drejt kishës, ndërkohë do të lidhemi tani me Bruna Kurçukun, e cila ndodhet në Tiranë për të na dhënë pamjet e Tiranës në këto momente, në këtë ditë të dielës sot. Duket që ajo është zbrazur, në fakt e kemi parë prej ditësh këtë gjë. Banorët e Tiranës janë shpëngulur në pjesën juglindore të Shqipërisë, në Korçë, Pogradec, Gjirokastër, por edhe në qytete të tjera. Po jo, Bruna, si duket Tirana sot? Përshëndetje Monika, duket e përgjumur Tirana në këtë mëngjes edhe pse ora po shkon 11, në fakt duket se jo të gjithë banorët e Tiranës janë larguar. Mbrëm në këtë shesh ne kemi qëndruar deri në orën 1 pas mesnate, kur pas tërmetit të orës 20:37, këtu të gjithë njerëzit dolën të flenë jashtë në makinat e tyre. Kemi marrë dëshmitë e tyre të një pas njëshme, një pjesë e mirë të cilëve kishin dëmtime në banesat e tyre dhe një pjesë jo, por në panikë sipër, me fëmijë dhe batanie. Ky shesh ka qenë i mbushur mbrëm me banorë të Tiranës, të cilët gjenin një stres sigurisht, jo vetëm lanë strehat. Po, jemi duke parë live ndëruar teleshikues pamjet që vijnë nga sheshi Nën Tereza, drejt për së drejti jemi live në këto plane të cilat duken të boshatisura. Në fakt, dje në mbrëmje këtu kanë qenë grupe të tëra automjetësh të cilat janë vendosur aty për të kaluar natën e banorëve të cilët ishin frikësuar prej tërmetit të ditës djeshme në orën rreth orës 22 të mbrëmjes me një magnitudë 4.5 të shkallës Richter. Por prej ditës në fakt, mos lëviz. Prej ditës në fakt, nëse të kam Bruna, të kam sërish në linjë. Jemi po Monika të dëgjoj, po ju thoja që nuk ka qenë vetëm kjo hapësirë mbushur mbrëm me qytetarë që flinin në makinat e tyre, po ashtu në stadiumin Dinamo kanë qenë qindra banorë që flinin nëpër makina dhe kemi pasur rastin të shohim autostradën Tiranë-Elbasan deri në rreth rrotullimin e Surrelit, 10 makina, pra qindra banorë që e kaluan në natën jashtë, banorë të kryeqytetit në panik për shkak të lëkundjes së fundit. Një pjesë e mirë e tyre nuk e kishin natën e parë që e kalonin jashtë, pra në për makina. Është pamja e Tiranës kjo që ju ofrojmë sot. Tirana është e zbrazur këtë mëngjes, e favorizoi disi le të themi në thonjza edhe fundjava largimin e banorëve të kryeqytetit, por një pjesë e mirë e tyre ndoshta sot pasdite do duhet të kthehen për të dalë në punë ditën e hënë. Ne do të shpresojmë që të mos kemi më raste të tilla apo tronditje të tjera që të përhapin panik të banorët e kryeqytetit dhe jo vetëm, por edhe në zonat e tjera të prekura nga tërmeti. Gjithsesi kjo është Tirana e mëngjesit të sotëm. Në fakt ka disa ditë Tirana kështu. Tani, Bruna, unë falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt nga ky sheshi Nën Tereza, pra në Tiranë. Do të shkojmë te kryeministri Edi Rama, ndodhet në zonën e Ish-Kornetës, i shoqëruar nga ambasadori Soreka. Atje punon ke tërtenjësh, ke 21 dhjetori. Shumë kurrat forçar. Pourriez-vous demander à la dame si elle a constaté des dégâts sur sa maison? Tani, ti vetë mbas tërmetit ke konstatuar që shtëpia ti e dëmtuar mbas tërmetit? Pa,
pak hapur këtu të kyçesh. Absolutisht asnjë gjë. Pak thot la, mais je sais pas. Asnjë gjë i çfarë. Ti mori këtë kjo. Dans le mur là, dans la chambre là. Oui. Alors, nous avons fait... Është shoqëruar kryeministri nga inxhinier të huaj, siç e tham. Ne bëm atë xhiron aty, pam vet. Nous n'avons pas constaté des dégâts structurels. Des problèmes structurels. Jo, kështu s'ka, po thash për të ardhmen, a ka siguri. Për të ardhmen, ja sa të ndali zoti në WhatsApp, do të lajmëroj. Hajde na fut shtëpinë. Votre maison, elle a tenu les tremblements de terre. Shtëpia e ka përballuar atë tërmet. Kështu themelet ja kanë bërë thella? Foli anglisht, këtë anglisht. Nous déduisons que la maison est... Punoj mësuese me 2 turne kur kanë bërë themelet e kësaj. Elle résiste. Ne jemi në konkluzionin që shtëpia reziston. Hajde na fut në shtëpi tash. Ke kafe më? Pi kafe lut, ka vllai këtu. Ja, hajde vllai shkruaj. Në të gjitha, në fakt, qytetet e prekura nga tërmeti ka nisur vlerësimi i dëmeve për përcaktimin e ndërtimeve që nuk janë të banueshme. Ndodhen së bashku me kryeministrin Edi Rama, janë inxhinierët zviceran që kanë mbërritur prej 2 ditësh që prej kërkesës që kryeministri apo shtabi i emergjencës u ka kërkuar për vendet europiane dhe ka gjetur mbështetjen e menjëhershme të tyre. Çfarë frikë ka apo ka allë mos më vonë? Signora, prego. Next to the Prime Minister. Grupeve shqiptare të inspektimit janë bashkuar inxhinier italian, në fakt grek, francez, hungarez. Në këtë rast jemi me inxhinier zviceran. Ata do të hartojnë listën me pallate, shtëpi dhe objekte të tjera që janë dëmtuar nga tërmeti. Shikosh, një pjesë e madhe e shtëpive kanë dëme sipërfaqësore që krijojnë idenë që është bërë nami. Po në fakt janë dëme që sigurisht duhen riparuar në sudor, por ajo që ka rëndësia kolona. Morët shkojnë e vinë kolona. 20 vjet kam qenë kam dhe... Që në 2002, që në 2002, se ishin Gramsh, Në Gramsh i rrë të gjitha në Gramsh, përsa Frikacak që kënë në Gramsh. O mua më ndavi buri pas vija unë Durrës, ja unë isha mirë. Të ndavë buri pas shkuturë. Po shkuturë. Kam t'i fmi si hyje, e kam gocën vit 6 njëtësi, i pagoj 2 milion e gjysëm. Mi po më ndërpreu arsimi marrënje tani, në 16 shtaton më oqi. Edhe jam detyruar të punoj maket. Shumë punë kam punuar. Por që thash pas 19 viteve 2 herë ja të portale. Apo më ndërpresi un specialist. Tani më na hap më vetë të tjerë dhe në kam fjalën që do kërkosh punë shteti si tani punë shteti unë gjej punë punoj. Në market po punë. O zot. Po punë atje në market. Hajde shpirt do ikim se kemi kërë. Po gjithë të mirat faleminderit. Tash i rri shpirt dhe qet. Po për këtë desha Hajde. Vizit pas vizite, kryeministri po dëgjon historitë e banorëve të cilët banesa u është dëmtuar prej tërmetit të ditës martë. Ato sigurisht janë të ndryshme, por thelbi është i njëjtë. Dëmtimet e tyre janë të konsiderueshme, pak të konsiderueshme, por edhe jo dhe aq të rënda. Ndaj dhe grupet e inxhinierëve të ardhura nga vendet e Bashkimit Evropian, duke qenë teknicien të fushës dhe profesionistë, sigurisht do bërin listën e saktë të banesave të dëmtuara, sipas kategorisë së dëmit që janë bërë atyre. Shoqërohet kryeministri Edi Rama në zonën e ish-kënetës nga një grup inxhinierësh zviceran, të cilët po verifikojnë nga afër dëmet në shtëpitë e dëmtuara, të cilat edhe këto do kategorizohen sipas dëmit që kanë mësuar. Restez fort, courage, monsieur. Po duket qartë që banorët e presin disi më të relaksuar kryeministrin, e prania e tij i relakson gjithsesi. Avec vous tous, mais avec des exemples.
parce qu'on ne peut pas aller d'une maison à l'autre pour le tranquilliser, de dire voilà. Po shpjegon zonën e ish-kënetës, se si janë vendosur banesat aty, cilat janë të vogla në fakt, shtëpi të vogla. Courage, parce qu'ils ont très peur. Mais je comprends, ils ont tous été touchés à des Merci beaucoup, hein, merci beaucoup. Për shkak edhe të terenit të butë e të brisht që ka qenë prej vitesh. Këto banesat cilët janë ndërtuar pas viteve 90, të konsideruara më parë si një territor, konsideruar më parë si një territor tek i cili nuk duhej ndërtuar në këtë mënyrë. Për shpinje, si e me shpinë? Regull dhe me shpinë? Faj për kemi frikë të ynë tani. Ke frikë, ku e ke shpinë? E kam aty matarë. Kam Ore, ka shpia, qa dëmësh ka shpia? Ne të nëmë temë kolonët janë, po duhet të shikojmë këtë Për atë 1% që kemi sjellë këta, do vinë këta shpi dhe vetëm një gjë garanci, kolonat, muret, le të prishen, edhe ato, edhe bravo, qoftë edhe mos jemi qotëri. A ti nga gram që edhe ti? O ja, unë jam nga Korça. Po kjo zona e kohë është gram, po pse ka që fika cak ju mu? Jo, si Valesën time kam rregull. Kam i sot kemi ty të fortës, s'ka problem, ani gan. Po jo mos e njerë dorë ti për cak, kush ka problem? Po ne qiraxime më. Mos e bëj shaka. Sot i rama, ne kemi qef humorin. Unë jam frika cak në masë rrugë, po bëj humor, dhe duhet që humor. Kam dy kaçën e kom shi. Ka problem se ka i kom shi. Je shumë i fortë apo qëndron ke kaq ditë. Po çfarë do bëj? Ma thuaj. Bravo, jo shumë mirë, edhe po. Hajde do ma tregoj problemin. Çfarë problemi? Kam një dy kaçë një kom shi. Po, pusho. Na mundën analist gjithë ne, analist. Janë futur kollonat fare. Rrezikohet. Pusho more. Të vjen shpitimi. E kuptova. Nuk i përgjigjen pyetjeve tua, nuk i përgjigjen. Jo. Shko informohu. Mos çrodit popullit. Janë fut kollonat i konfliktit vjen shpitimi se bajnë se janë gjithë, është shumë rrezikë. Gjithë, familje, rreshon. Është ai do të them se pas e rrezikohet. Po, është një kaçë, janë bërë për çes verbalet. E keni paju? Është shembull i ishin da. Kemi konstatuar gjithë këtë. Na shemi të kaçë, Lëkundjet. Po, dhe tani kemi sjellë këmëton, ha? Po, vërtet. Dhe kemi filluar shëmbë. Ne do shëmbë çdo gjë që nuk është. Doja dori shpjegatë. Gjithë popull, Zoti Troj, do e dira. Gjithë popull, Zoti Troj. Si e? Mirë. Si e gavim? E t'juva të që bërë mira të kryetare e bashkisë nuk do t'a shoh. Unë gjinja e me 50 veta tha. Shqyqysh së mori mo. Qarë të të shkëtë Si a bërë re, ta që stres. Nuk e dua mo. Kryetare e bashkisë një grua që në stres. Ky shiko goxha burrë dhe më kam të ka dorë, kam frikë. Ti mire ke shpinje? Mire ka. Mashallah. Zoti Troj të të me gjithë familje më. Hajde. Forca. Shimër, shish botë. Hajde, shve që bashkim fino, shive. Tash në erdi bashkim fino. Si i dhe një më shpital, si i braqja i dhe jatë këta më vesh. Braqja mos në kujtoj braqja, se duhet që kam mrapa gjithë. Forca. Si jeni? Ja, shive, ka të zbet, shiko, gratë s'kanë frikë, gjithë burat rinë rrugë nga frika, shi gratë. O, zot, ku je? Mirë. Po, 13 ju, po. I pashu, shive gjithë gratë rinë rrugë i shpit, burat në rrugë, kemi frikë. Ndoshta është për të theksuar nderuar televizionistë që këto pamje dhe plane që vinë të takimit të kryeministrit të vendit me banorët e tronditur nga Tërmeti nuk i kemi parë as madje as në fushatat e tij elektorale me këtë lloj emocioni që ai është shpritur për shkak edhe të tronditjes që banorëve kanë thuar. Ne do të lëmë kryeministrin të vazhdojë turin e tij në takimet me banorët të cilët po e presin me ovacione dhe emocion. Do të shkojmë në Durrës, na pret gazetare jon Rudina Muça atje, ajo ndodhet me disa banorë përpara bashkisë së qytetit. Sot kishim një zhvillim dha dorëheqjen e kryebashkiakja e Durrësit, zonja Valbona Sako. Rudina, të përshëndes edhe një herë.
Ndodhesh me disa banor aty pranë apo jo? Monika, po, me disa banor pranë bashkisë së Durrësit. Siç e shikoni, janë 10 banor, ata erdhën për të bërë një kërkesë në bashkinë e Durrësit. Si fillim kërkuan të na kontaktojmë ne, por ishim në lidhje të drejt për drejt. Çfarë do kërkoni? Përse erdhet pranë bashkisë së Durrësit? Erdhëm sepse na duan që të vinë inspektor të huaj, e theksojmë inspektor të huaj, pa i fyer inspektorët tanë shqiptar, por na ka humbur besimi tashmë tek njëri tjetri për t'i besuar që ky pallat që është dëmtuar nëse vlen ose nuk vlen që ne të shkojmë aty. Ne jemi lagja 17 rruga Nekili Bohova, ish orët, pallati Kristi Konstruksion, që është pra firma që e ka ndërtuar këtë pallat. Jemi shumë të dëmtuar, ne na duket i papërshtatshëm në çdo mënyrë, megjithatë dikush mbrëm natën, tip inspektorësh të terrenit këtu na than vendas, na than që nuk ka ndonjë problem, se kush e di, tullat janë të dëmtuara jashtë masë, ne po ju vëmë çirit që ju të mos shkoni aty, por problemi është që ne kemi frikë për një të ardhme më tej, nëse janë dëmtuar vërtet kolonat e betonit apo jo, struktura e pallatit. Zotri, ju jeni banor të lagjes numër 17. A ju a bën të ditur pranë bashkisë se inxhinierë nga gjithë Europa, nga Bashkimi Evropian kanë ardhur në qytetin e Durrësit për të bërë inspektime dhe vlerësimi të godinave që janë dëmtuar nga lëkundjet e tërmetit të ditës së martë dhe në vijim? Ja u dhenë këtë informacion? Na i kanë dhenë këtë informacion, përsëri neve kemi dalë gjithmonë para kamerave tuaja, ju falenderojmë për këtë, megjithatë përsëri ne inspektor të huaj nuk po shohim sepse thonë janë tepër të ngarkuar, nuk kanë mundësinë sepse janë diku këtu apo atje. Sepse, atëherë, informacione që po më vin tani është se inspektorët nga Bashkimi Evropian janë të përqendruar momentalisht në zonën e Kënetës, atje ku dhe shumë banesa kanë qenë të dëmtuara. Duke qenë se qyteti i Durrësit gjatë gjithë kohës ka lëkundje, ku po qëndroni ju? Ne po qëndrojmë, unë po qëndroj në makinë. Me familjen time në makinë. Unë, burri, vajza, jemi në makinë. Vajzën e kemi quar, vajzën e madhe që ka një fëmijë të vogël, e kemi strehuar në të afërmit e burrit vetë në Tiranë. Por asnjë gjë nuk është e sigurt. Çfarë dëmtime shkeni në shtëpi ju? Në shtëpi është rënu çdo gjë. Muret e mbrëmshme kanë rënë, gjithë kena kalu poshtë rënojave, mezi kemi hap derën, në përshkallë na kanë ndjekur. Na kanë ndjek tullat dhe rënojat në përshkallë që kemi zbrit nga katë, unë jetoj në katë 9. Mi fjalë, ai pallat është jashtë funksionit për syun tonë si banor që kemi jetu nga 6 vjet aty. Edhe si mund vi një inspektor, pa e ofenduar, si shtatë zotëria më përpar, nuk du të ofendojmë punën e atyre, eksperiencën e atyre që kanë atë punë, por të thotë që të vi në orën 8 darkës, në errësirë, pa drita, të marrin një spatë në dorë dhe të vi të presi murin me spatë, ndërkohë që ai pallat jeton ka 6 vjet në ujë. Në garazhet e atij pallati dhe në bodrumin e atij pallati ne nuk kemi futur kurrë, sepse jetë 1 metër ujë. Ai vjen pret murin dhe thot për mua si inspektor ose si inxhinier ndërtimi ç'a mund të jetë ai, se nuk dim të flasim edhe me kështu fjalë të mëdha. Ai thot shemsi, është i pabanueshëm, por nuk kanë lëviz kolonat e këtij pallati, ndërkohë që syri jon i 100 familjeve e shikon që pallati është anuar. Dhe në çfarë viti është ndërtuar ai pallat? Ky 4 vjet, para 4-5 vjet dhe po them, 5 vjet, mushim 5 vjet tani që jemi fut aty mrena. Kush e ka ndërtuar atë pallat? Atë pallatin ton e ka nis një tjetër themelin nga fillimi dhe në katin e parë, si për toke, e ka marrë Kristi Konstruksion. Dhe ai pallat ka qenë leje ndërtimit për atë pallat ka qenë. Pra rutina jemi po në atë lagje që po raportohet. 13 Mund të më ndihmoni pak me emrin e pronarit, ju lutem? Kristi Konstruksion, nuk e dim fiks, domethënë emrat e tyre, po dim emrin e kompanisë të firmës ndërtuese që e ka firma Kristi Konstruksion. Dhe inxhinierët, s'është paraqit asnjë që të vi pranë banorëve aty ku ne kemi derdh mundën edhe djersin që ja kena derdh atyre. Dhe asnjë përfaqësues nga kompania? Asnjë përfaqësues nga kompania dhe ekspertët që ishin në fjalë që po ju thoja më parë, i kena marrë me forcë. Kena kap kryetarin e njësisë bashkiake, kena shku gjithë si banor, e kena marrë me forcë se nuk na u përgjigjeshin as si njerëz në telefon. Jo mo që të vishin edhe
Po erdhi na mbylli syt mbrëm, në orën 8 darkës, në errësirë, tha që për mua është i pabanueshëm. A mund të më ndihmoni se cili është emri i pronarit, ndërkohë që kemi vetëm emrin e firmës? Mund ta di administratori kemi këtu, emrin e pronarit. Emrin e pronarit, kush e ka ngritur atë pallat? Po nuk e dy vëllezër kanë qenë ata, Po Juli e quajnë të po mbi emrin sa di unë aty si e ka. Juli e ka një. Juli, Ai tjetri. Ari si e ka. Ari. Kemi të dëgjuar. Tani aty janë bërë edhe shtesa pa papingo dhe gjëra, sepse siç thuhet që në projektin e këtij pallati është bërë për 8 kaç dhe ka përfunduar me 13 kate. Monika, duhet të kuptojmë kërkesën e banorëve të lagjes numër 17, të cilët janë duke fjetur nëpër makina në rrugë të këta afërmit të tyre dhe duhet të kuptojmë dhe gjendjen e tyre të rënduar psikologjike pasi gjatë gjithë kohës ky qytet, lëkundjet janë të vazhdueshme, siç na tha dhe një ditë më parë sismologu që këto lëkundje do vazhdojnë, por shpresojmë që mos të jenë aq të forta sa ishte tërmeti i ditës së martë, kështu që mos të kemi më dëmtime si në godina ashtu edhe në njerëz. Vazhdojmë të lutemi Zotit për këtë, në fakt rutina se asgjë nuk është në dorën tonë, ata banorë që nuk janë vetëm të lagjes 18, por siç e kemi raportuar çdo ditë që nga e marta, 13, 14, 17, 18, të cilët në fakt duhet u bësh apel dhe të binden që të largohen që aty, pavarësisht nëse kanë pak kënaqësi apo jo ndaj grupit të punës, të inxhinierëve, po duhet u binden sepse janë profesionistët e fushës. Rutina Muça, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë, do të kemi sërish bashkë të tjera lidhje për zhvillime të tjera nga qyteti i Durrësit. Ndërkohë, është mbledhur sërish sot në mëngjes, nderuar teleshikues, Komiteti i Emergjencës në drejtimin e kryeministrit Edi Rama. Ai, siç dhe e dëgjuam, urdhëroi nisjen që sot të paketës së ndihmës financiare për familjet e dëmtuara nga tërmeti, ndërsa ministrat kanë raportuar për dëmet. Le ta dëgjojmë. Nuk e kuptoj dot atë qasje refuzuese ndaj nevojës që edhe forcat politike të ulen në një tryez dhe të bëjnë përpjekje që të kuptohen me njëra tjetrën dhe shkoja që realisht të reflektohet mbi këtë, sepse kjo nuk është as politik, as në atë kuptim që fatkeqësisht është dhënë politikës, i bëj thirrje Lulzim Bashës, i bëj thirrje opozitës që të mos ja kursej popullit shqiptar këtë nevojë. Është një nevojë e popullit shqiptar, kjo nuk është realisht, në thënë drejtën, nevojë jam personale. Dhe s'është po kërkoj që kjo gjë të bëhet për mua apo të bëhet për ne. Është nevoja e njerëzve që të shikojnë kudo burim energjish pozitive, të shikojnë kudo bashkim, të shikojnë kudo njerëz që nëse në ditë mira e kanë vështirë të i thonë dhe mirëmëngjes njëri tjetrit, në këto ditë të zeza janë gatshëm që ta shikojnë njëri tjetrin si qenie njerëzore dhe jo sipas statusit, sipas uniformës, sipas ngjyrës. Këto ditë kanë nxjerrën pa një dobësi të papranueshme në Ministrinë e Brendshme, lidhur me gjithë hallkën e luftës kundër krimit kibernetik. Kapacitetet zero edhe aftësi për të reaguar ndaj lajmeve të rreme, për të reaguar ndaj shprehjeve të urrëties apo të racizmit madje, për të reaguar ndaj sulmeve kibernetike zero. Është një nga pikat që duhet mbajtur dëshirim dhe në procesin që kemi në dorë fatkeqësisht reformimit strukturor në Policinë e Shtetit dhe në gjithë hallkat duhet të kemi parasysh forcimin eksponencial të sektorit të luftës kibernetike. Mirë, ndoqet një pjesë të fjalës kryeministrit Edi Rama në mbledhjen e sotme të qeverisë, ku ministrat më pas raportuan pas fjalës së tij për 16 shkolla në Durrës të dëmtuara, në Tiranë 23 shkolla të dëmtuara, të cilat nuk mund të rihapen
Me njëherë, në Lezhë 10 shkolla të dëmtuara nuk mund të rihapen dhe ato me njëherë. Raportuar kjo nga Ministria e Arsimit Besa Shahini, në Elbasan janë 3 shkolla të dëmtuara, të cilat edhe këto nuk mund të rihapen me njëherë dhe ndërkohë Ministri në detyrë Cakaj ka folur për organizimin e një konference të donatorëve për të ardhur në ndihmë pikërisht banorëve të cilët janë dëmtuar nga tërmeti. Ndërkohë, nëse në disa pika po verifikohen dëmet tek banesat e dëmtuara, në pikat të tjera ka filluar edhe aksioni për prishjen e këtyre banesave të cilat janë të pabanueshme. Elda Menga na pret në një pikë të qytetit të Durrësit. Elda, të përshëndes të një. Të përshëndes Monika, jam në zonën e plazhit, aty ku po asistojmë edhe në prishjen e një hoteli, është hotel Villa Verde, i cili ka nisur prej orëve të para të mëngjesit edhe prishja e tij këtu në zonën e plazhit për shkak të dëmtimeve të shumta që ky hotel ka marrë nga tërmeti i 26 nëntorit. Ka një perimetër sigurie, Monika, ku po mbahen larg edhe qytetarët të ndryshëm të cilët po vëzhgojnë aksionin e policisë, ndërkohë nga ana tjetër shohim mjetet e tonazhit të rënd dhe mjetet zjarfikse të cilët po asistojnë në prishjen e këtij hoteli. Si ky hotel në zonën e plazhit ka shumë të dëmtuar, të cilët parashikohet që të prishen, ndërkohë unë shoh shumë fare pranë meje që ky aksion po inspektohet edhe nga shefi i emergjencave civile zoti Akit Çako, po ashtu dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Beliu. Ne do mundemi që t'i afrohemi ndofta edhe për t'i pyetur se si po vijohet me aksionin, sa banesa parashikohen të prishen, apo edhe detaje të tjera nga ky aksion, pasi pas tërmeteve, përveç evidentimit të dëmeve, ka nisur edhe aksioni i prishjes së banesave. Në këto momente mund t'i afrohemi zoti Çako, përshëndetje, jemi live në Top Channel. Mund na thoni pak më shumë detaje nga prishja e ndërtesave, sa banesa parashikohen të prishen? Vazhdon procesi, është një proces që vlerësohet vetëm nga inxhinierët. Të lutem se kryeminist. Nuk ka asnjë dën, një numër dën? Po, Elda? Zoti Çako ka preferuar të mos jap detaje. Në fakt nuk është se kemi pasur të paktën shifra zyrtare sa banesa të parashikohen të prishen apo sa banesa janë të dëmtuara. Në një pjesë tjetër të Durrësit po vijohet edhe me inspektimet e dëmeve nga grupet e inspektimit, po ashtu edhe nga inxhinierët, ashtu si po shihni edhe në këto pamje, trafiku këtu në zonën e plazhit është i rënduar për shkak pra edhe të forcave të shumtave të policisë, të cilët po vijojnë me aksionin e prishjes së banesave. Si duket është marrë vendim që në ato ndërtesat të cilat tashmë janë të shkatruara tërësisht është e kohë të pritet se çfarë do të ndodhë më tej, kështu që me siguri është marrë vendimi. Në këto momente Monika në këto momente Monika shoh edhe kryeministrin Edi Rama, i cili sapo ka mbërritur për të inspektuar edhe prishjen e këtij hoteli, po ashtu ka edhe mjaft banesa të dëmtuara në këtë zonë, të cilët parashikohen të prishen. Kryeministri Edi Rama ishte në një takim me banorët e zonës Ish Kënetës. Ai bisedoi me disa prej tyre, ku dëgjoi në shumicën e tyre historitë e tyre personale, sigurisht që janë të ndryshme për shkak edhe të dëmeve që kanë mësuar banesat, po ndërkohë thelbi është i njëjtë, premtimi për t'i rikuperuar ato sa më shpejt jetë e mundur, por fillimisht të ruhet qetësia dhe të ketë sa më shumë durim. Të bashku me të ishte edhe një grup inxhinierësh të huaj zviceran në këtë rast, cilësuar, por në fakt ky proces i verifikimit të dëmeve është mbështetur edhe nga grupe të tjera inxhinierësh nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian, si italian, grek, francez, hungarez. Ndodhemi para për së drejtë nderuar teleshikues në një zonë pranë plazhit të Durrësit, është duke u shëmbur një banesë tek Villa Verde, po. Është atje gazetare jonë Elda Menga që po ndjen nga afër këtë proces. Ky proces i shkatrimit të Villa Verdes po ndodh më njëherë për shkak edhe të arsyes se çdo gjë aty është më e konsideruar e dëmshme. Në të gjitha ndërtesat në fakt që është konstatuar ose është verifikuar se nuk ka më vend për rikuperim, është marrë vendimi më njëhershëm dhe kanë nisur aksioni për prishjen e këtyre ndërtesave. Ndërkohë është kryeministri duke folur. Pallatet e reja në fakt, pallatet e reja kanë qëndruar.
Këto nuk janë, këto janë historirat, çdo ujë, çdo miell, bjerit i bim, rumpall, kohë rumpallës, edhe ja ku janë rezultatet. Hekur bunkerë shtyr, Çaj ka bën? Hekur të bunkerë, si ka hequr. O zot, hekur të bunkerë, o zot. Shoqërohet në këtë inspektim të këtij aksioni Kryeministri i vendit nga Bledi Çuçi, që drejton gjithë operacionin në Durrës. Kanë dalë jashtë janë që nuk bëhen, ato të gjitha duhet me i pastru, pam. Ndërkohë që pastaj pjesa më e madhe duhet në riparime, ato paktën mos kenë rrezik për. Do merrem me këto të emergjencë, këto të cilët janë dërsuar dëshmorë dhe janë gati. Në praninë të tij ndodhen dhe autoritetet më të larta të policisë së shtetit, Bledi Çuçi, që është njëkohësisht dhe ministri i jashtëzakonshëm dhe fuqi plot i ngarkuar nga Këshilli i Ministrave 2 ditë më parë për të gjitha operacionet pas tërmetit në Durrës. Ai është pra përgjegjësi dhe drejtuesi i operacionit. Bëjnë ata që ju çojnë juve në terren, sepse ata duhet juore në këto momente që t'jepni sa më shumë energji pozitive, mos merrni me shumë nga këto historitë që janë anësore, jo juve për përpiqjen e ju jeni heronj që rrinin në terren, po ata që ju drejtojnë me telefon nga redaksit, edhe ata që mbledhin ndarke lloj sharlatanësh, sepse njerëzit janë të tmerruar dhe një nga generatorët e tmerrit janë ekranet e debateve pa kuptim dhe janë ekranet që mbushen me kronika, sigur këtu ka rënë bomba në çdo shtëpi. Në fakt nuk ka rënë bomba në çdo shtëpi, ka shtëpi në të cilat ka rënë bomba dhe ne ato do t'i shëmbim, por ka plot të tjera të cilat janë të riparueshme. Prandaj është misioni juaj që mos lini rast pa përsërit njerëzve që nuk ka rëndësi fare nëse ka plasur muri apo çar muri. Rëndësi ka a është prekur apo s'është prekur struktura. Pra, a janë prekur apo s'janë prekur kolonat. Për këtë arsye ne kemi angazhuar gjithë këtë rrjet ndërkombëtar sepse duam që njerëzit ta kenë me 2 vula. Edhe me vulën e Institutit Ndërtimit dhe ekspertëve tanë, po dhe me një vulë që vjen nga jashtë në mënyrë që të kenë besim plot te kjo. Por ju lutem, nëse nuk na ndihmoni, mos na e bëni punën më të vështirë, duke hedhur helm edhe duke mbjellë mërzi edhe duke krijuar ankth tek njerëzit. I lujtet njerëzit bench, jo ju që jeni këtu, po i drejtohem atyre që ju drejtoni juve nga redaksia. Zoti Rama, ka një numër të pallateve që do prishen? Pra ishte kryeministri i vendit Edi Rama, i cili përveç se inspektimit të këtij aksioni që ka nisur për prishjen e Villa Verdes, pra të kësaj ndërtese tashmë tërësisht të shkatruar, ai bëri thirrje dhe apel medias që të raportojë të vërtetën e plot dhe të mos mbjell alarm nga kjo katastrofë që përfshiu Shqipërinë. Tani ne do shkojmë tek Sidorela Gjoni, ajo është gazetara jonë që na pret pra një pallati ku duket që janë disa banorë të cilët janë aty pranë saj për të na treguar historitë e tyre. Po, Sidorela? Po, Monika, në fakt ndodhem në lagjen 13 tek rruga e plazhit në Durrës, ku një pallat, siç e shihni, gjendja është e tregon vetë Pamja, por si nga ajo që më treguan të paktën banorët, nuk ka ardhur asnjë inspektor që të rrethojë pallatin dhe ta shpall atë të pabanueshëm. Dhe siç e sheh, ka rënë një faqe komplet muri nga pallati, por banorët e asaj shtëpie po vijojnë të bëjnë zbrazje ndoshta të sendeve që duan të marrin nga shtëpia, pasi ata vetë e konsiderojnë të pabanueshme. Ne do të ngjitemi së bashku pikërisht aty ku ndodhen ata dhe do të shohim se si është gjendja nga brenda pallatit. Bësh kujdes veç teksa ngjitesh. Sepse duket që pamje të tilla, nuk di, janë parë vetëm në filmat me skenar hollywoodian. Dhe këto janë pamje alarmante, në fakt. Dhe nuk e kuptoj dot përse ende grupi i ekspertëve nuk ka shkuar. Gjatë gjithë këtyre ditëve, ndërkohë që ka banorë që mendojnë ende për orën ditë e tyre. Gjatë gjithë kësaj
periudhe sigurisht energjia elektrike mungon në një pjesë të mirë të kësaj zone të plazhit. Ajo familje që po largon orëndit nga shtëpia, shikoni pak, Monika, të lutem, edhe pjesën e shkallëve. Duket qartë. Ja, shiko këtë pjesën këtu, Monika, se si është për të ngjitur për në katin e tretë. Po të bëj thirrje për është komplet shkalla. Dhe të shohësh me kujdes se çfarë po ndodh aty. Tu jemi në katin e tretë, duhet të hypim sipër kësaj pjesë muri që është rrëzuar. Dhe me ndihmën e operatorit Ervin Buzi, jemi në katin e tretë, këtu ku është çdo gjë e shëmbur. Lutem, Sidorela, dhe banorët e kësaj shtëpie duhet kthesh pas, mendoj. Është shumë i dëmtuar ai pallat, dil jashtë. Ne i pam qartë se çfarë ofrohet nga ky pallat shumë i dëmtuar. Të lutem, mund të dalësh jashtë sepse po e shohim. Okej. Mund të dalësh. Okej. Të lutem. Okej, në rregull. Dil sepse është e qartë. Pamje. Atëre. Banorët janë ende të operatorin Ervin Buzi që duhet largohemi. Të rënda. Ky është pallati që sipas inspektorëve që nuk janë paraqitur fare këtu, nuk është shpallur ende i pabanueshëm dhe ka banor që vazhdojnë të futen pikërisht në pallat për të marrë edhe orëndit e fundit që duan t'i largojnë nga këtu. Si ky pallat ka shumë, Monika, në rrugën e plazhit, në lagjen 13, sikur më thënë, ndodhet ky pallat? Në lagjen 13. Në lagjen 13, po. Dhe ka disa pallate aty. Dhe ky është pallati që është shkallët janë gati për të shëmbur. Po jo, atëherë nxito. Lutem dhe kameramani. Më falni, kush e ka ndërtuar këtë pallat, zotri? Keni një emër? Ka i zoti i shtëpisë, unë nuk jam i zoti i shtëpisë. Nuk jam i zoti. I cilit vit është ky pallat? I motë, nuk e di kujt është cilit vit, po. Di që është shtëpia e motrës. Që se ka hallmorë poshtë. Kanë rënë të gjitha muret e pallatit, por kush e ka ndërtuar, nuk e di kush e ka ndërtuar. Këtu jemi në katin e dytë. Kati i parë. Ky është kati i parë. Po. E shif, siç po sheh vet. Nuk keni ju emrin e personit që ka ndërtuar këtë pallat? Se njoh, nuk e njoh. Është i motës apartamenti. Nuk e njohin, por besoj që personat që gjendeshin në katin më sipër. Mirë, atëherë ti duhet të zbresësh. Okej, Monika, duhet të ngjitemi edhe një herë në katin më lart, pasi personat që gjendeshin lart e dinë se kush e ka ndërtuar pallatin. Kështu që vetëm pak sekonda kohë. Të lutem, bëj kujdes. Jemi përsëri në katin. Jam në katin e lagja 13 edhe ajo shumë e dëmtuar. Falni, kush e ka ndërtuar? Kush e ka ndërtuar pallatin? Nuk keni ju një emër? Unë nuk jam banor i këtij pallati. Kush e ka këtë shtëpinë këtu? Shtëpia jonë është, por nuk e dim fare se kush e ka ndërtuar. I cilit vit mund të jetë ky pallat? Ky është në 88-99, mos gabosha. Dyshoj se nuk duan ta raportojnë. Deri tash, asnjë. Nuk ka ardhur askush. Pasi të largoni të gjitha orëndit e fundit që doni të ishni, besoj nuk do të kthehen. Jo. Po për çfarë i duan ato orëndit, Xhanë, mund t'i pyesësh, Sidorela? Nëse ndërhyn dikush ta rregullojnë rregull. Dil ndërkohë, dil të lutem. Realisht, mendon që është kaq e rëndësishme të largosh orëndit kur është kaq e frikshme situata në faqe e murit që ka rënë? Po, besoj se po, sepse është shumë shpenzim i madh, domethënë janë gjëra që paktën për pjesën e pallatit ose këto gjëra që kemi në dorë, po është shumë e rëndësishme koka e thuaj atyre, kështu që të lutem edhe ti Sidorela bashkë me ta duhet të dalësh. Shumë e rëndësishme çdo sekondë, çdo moment që kaloni këtu do unë do ju këshilloja që sa më shpejt që të përfundoni të zbrisni nga pallati. Siguroni jetën, duhet të largohemi tani pasi siç të tregova shkallët janë të shëmbura. Kanë mend tani të tërheqin dhe lavatriçen prej aty në këto situatë që ndodhen. Ndërkohë zbrit njësoj si djemt që gjendeshin në katin e tretë, po të ngjitemi edhe më lart, se janë momentet e para që ka persona të tjerë që po janë momentet e para që fillimisht duhet që po largojnë mendet e tyre. Duhet sigurosh jetën e më pas fillon e mendon në ditët në vazhdim se çfarë duhet tërheq nga ato që ka mbetur, pa llogaritur që në atë situatë që ndodhen, në atë gjendje katastrofike që ndodhet pallati, mund të ndodhe dhe papritura dhe edhe lavatriçja dhe të tjera orendi nuk kanë masin vlerë për para sigurimit të jetës. Po ju dëgjoja
Po ju dëgjoja që me kolegen Elda Menga po ndiqnit shëmbjen e disa objekteve në qytetin e Durrësit, por kjo arsyeja pse ishim këtu është për treguar që ka objekte që ende nuk janë inspektuar dhe që duhen rrethuar me shiritin dhe duhet ketë patjetër edhe punonjës që duhet të pengojnë banorët që të ngjiten në shtëpitë e tyre për të marrë. Ja tek jam një banor i cili vijon thotë që banori këtu bëjmë nga jashtë, s'është problem. Thotë që nuk duhet të ketë banor që të futen më në shtëpitë e tyre. Është shumë e rrezikshme dhe ju e pat vetë dhe ka ende shumë pallate si ky në rrugën e plazhit në Durrës që nuk janë inspektuar dhe që janë të pabanueshme. Kuptoj, duhet qartë që situata në Durrës është e rëndë, sidomos në këto lagjet, të cilat janë lagjet pak më larg qendrës së qytetit të Durrësit. Do lidhemi sërish bashkë për të tjera histori. Shkojmë tek Elda Menga tani dhe unë falenderoj Sidorela. Ndërkohë ishim me Sidorela Gjonin drejt për së drejti nga një pallat i cili ne pam dhe planet katastrofike të tij. Ishtim në lagjen 13 të qytetit të Durrësit. Pjesa më e madhe e kësaj lagje, por edhe të tjera që vinë në vazhdim kanë të tilla pamje. Ne i kemi parë këto ditë pas dite edhe në emisionet të tjera. Ndërkohë me Bruna Kurçukun do të lidhemi tani së bashku, ajo ndodhet në qytetin Studenti, ka një zhvillim të fundit atje. Bruna, të përshëndes. Monika, ne ndodhemi në qytetin Studenti ku një nga godinat e konvikteve, kjo që ju shihni pas meje është godina 20 dhe 21 i është vënë shiriti. Nuk dihet as punojësit e kësaj godine nuk dinë se ç'dëmtime ka ajo brenda, por kanë marrë urdhër të mos lejojnë asnjë student të hyjë në rast se ata do tentojnë dhe do të vinë për të akomoduar në konviktin e tyre. Këto godina, kjo godinë, një tjetër më pas, godina 28 dhe 29 kanë pësuar çarje edhe nga Tërmeti 21 shtatorit. Inertet që ju shihni këtu sipas banorëve janë punimet që u kryen në atë kohë, ndërsa nga pamja e parë që ne pamë, edhe pse nuk mund të jemi specialist, kjo godinë ka pësuar një çarje. Me saksinë ne do t'ju kërkojmë ndjes, nuk dim të ta themi, por nga ajo që shohim me sy të lirë, kjo godinë duket sikur ka pësuar një çarje njëra nga tjetra. Operatori sapo të mundet do të na japi një pamje të çarjes që edhe ju të keni mundësi ta shihni. Mendojmë se ky është shkaku që godina e konviktit në qytetin Studenti 20-21 është për momentin e palejuar të akomodoj student. Ndërkohë, një tjetër zhvillim në qytetin Studenti ishte një nga uxhaqet e kaldajave të dikurshme këtu. Janë uxhaqe rreth 20 apo 30 metra të lartë, të cilët kishin pësuar çarje të mëdha në tërmetin e 26 të Nëntorit. Banorët kishin lajmëruar autoritetet dhe tashmë po bëhej shembja e këtyre uxhaqeve për të mos rrezikuar banor apo ndërtesa poshtë. Kjo është gjendja në qytetin Studenti. Pra është verifikuar situata aty dhe është rrethuar me një shirit. Ndërkohë, Bruna, do të kemi sërish lidhje të drejt për drejta së bashku. Të shkojmë te Elda Menga në Durrës, pikërisht në godinën që po shëmbet. Po, Elda, në Villa Verde akoma, apo jo? Të përshëndes Monika, jam me drejtorin e institutit, po, në të njëjtin vend, në zonën e plazhit, bashkë me drejtorin e institutit të ndërtimit zotin Agron Hysen Liu, i cili mund na jap edhe më shumë detaje sa banesa profesor priten dhe parashikohen të prishen. Përshëndetje Monika, faleminderit edhe për ftesat që më keni bërë për të qenë i pranishëm në televizionin tuaj, po pa mundësia për të qenë në studiot tuaja, pasi ne jemi në terren dhe punojmë 24/24, nuk kam pasur mundësi për të ardhur. Neve po merremi kryesisht me banesat që duhet të demontohen, pasi mund të rrezikojnë dhe banesat e tjera që ndodhen në territorin ku këto janë të vendosura. Janë rreth afërsisht 27 banesa që neve kemi konstatuar deri tash për të prishur. Ekipet tona ndodhen në terren në gjithë Durrësin, profesor, apo zonë? Në gjithë Durrësin. Dhe duke qenë se ndodhen në terren ekipet, po bëjmë të gjithë kthyrjen dhe po bëjnë ekspertizat përkatëse për sa i përket të gjitha dëmtimeve që kanë ndodhur në banesa. Dhe ato banesa që janë të rrezikshme, neve po nxjerrim njerëzit dhe shtabet që është krijuar pranë Bashkisë Durrësit po strehojnë njerëzit dhe po merren masat që mos ketë problematika me njerëzit. Çfarë po ndodh në banesat e tjera, të cilat kanë pësuar krizi, kanë pësuar dëmtime, a janë evidentuar sa prej tyre duhet të rindërtohen? Neve jemi në proces, procesi po vazhdon, dita ditës, grupet e vlerësimit janë në terren, nuk janë vetëm grupet shqiptare, po janë nga të gjitha vend, nga Greqia, nga Franca, nga Zvicra,
nga Italia, nga Turqia, të cilët po merren me këto evidentime dhe pas hapi do kemi një rezultat të cilën do t'ja themi se sa ndodh. Sa parashikohet të zgjas ky proces i rivlerësimit dhe evidentimit të dëmeve? Neve po mundohemi ta bëjmë sa më shpejt në terren, po ju po shikoni që është tepër e vështirë, pasi do të ngjitemi shtëpi dhe do të shikojmë se çfarë dëmesh ka dhe si ka. Bërë shpërndarja e grupeve të punës, se ka në disa zona ka grupe inspektimi, në disa të tjerë kemi banorë që na vinë, na ankohen, janë të shqetësuar pse s'po vinë grupet e inspektimit, dhe ka dhe një gjë tjetër, profesor, ka një pasiguri sa i takon ekspertëve shqiptarë, kërkojnë dhe ekspert huaj. Pse ndodh kjo? Ekspertët shqiptarë janë të specializuar, po them që në bashkëpunimin që kemi me ekspertë huaj, neve po shikojmë që nuk kemi diferenca, madje mos jemi më lartë se ta, dhe kjo edhe për ekspertët shqiptar është, si të thuash, një sprove madhe, një eksperiencë tepër e madhe. Në ato banesa ku inspektohet, si procedohet? Mbahet shënim, ka një listë të caktuar të banesave të dëmtuara, cila është siguria që ju jepni banorëve? Neve mbasi bëjmë akt konstatimet, sepse ekspertiza kërkon procedurë më të gjatë, po akt konstatimi përsupozohet që neve të shikojmë që janë dëmtuar strukturat mbajtëse të objektit apo nuk janë dëmtuar. Në momentin që konstatojmë që strukturat të objektit nuk janë dëmtuar, atëherë neve themi që objekti përsa i përket rifiniturës është i pabanueshëm, sepse rifinitura edhe e ka rronin e vet, por struktura nuk është dëmtuar. Kështu që do ndërhyjet për t'i bërë këto rifinitura nga fillimi dhe mbi bazën e kushteve teknike. Ju inspektuat zonën e plazhit, ku do drejtoheni tani? Unë kam inspektuar zonën e plazhit, kam inspektuar zonën e Kërnetës, po vazhdojmë lagjen 13, në lagjen 1, në të gjitha lagjet, në bashkëpunim edhe me njësitë vendore, ka ekspert që po bëjmë vlerësimet përkatëse dhe shumë shpejt ne do kemi rezultatet. Sa keni gjetur deri tani, sa apartamente dhe pallate të pabanueshme? Neve pallatet në konceptin ton, edhe po të patëm plasarit e murësh, janë të babanueshme. Pasi standardi që duhet jetojnë njerëzit brenda tyre nuk mund të jetë. Sa është numri i tyre? A ka shifra? Neve nuk kemi shifra akoma. Jemi në proces të qyrjes së këtyre problemeve dhe shumë shpejt tash do të dalin rezultatet. Elda, edhe një pyetje tjetër kam. A ka ndonjë shpjegim për rënojat se ku shkojnë këto inerte? Se edhe kjo është një problematik më vete. Ku shkojnë inertet pas prishjes? Ka një shtab që po merret me këto punë dhe shtabi është pranë bashkisë së rrethit Durrës. Unë nuk jam përgjegjës për këtë pas prishjeve. Drejtohuni te shtabi dhe ata do t'ju tregojnë edhe vendin. Po, ndoshta në një moment tjetër. Po, Elda, ndoshta në një moment tjetër mund të japësh një përgjigje, sepse edhe kjo është një proces i vështirë, mendoje, dhe problematik që do të pasohet pas shkatrimit të këtyre banesave të cilat apo godinave të cilat janë shpallur të dëmtuara. Faleminderit Elda Menga, drejti nga zona e plazhit në Durrës. Do të shkojmë tani në Vlorë, sepse Vlora, Korça, Pogradeci, qytetet të tjera në juglindje të vendit e në jug, por edhe në veri, ka pritur banorët e pastre, por edhe banorët të cilët janë larguar nga Tirana dhe Durrësi për të shpëtuar apo për të ikur frikës apo panikut që përfshiu këto qytete prej tërmetit ditës së martë. Mikel Marsi na pret atje, jemi me drejtorin e shoqatës së hotelerisë në Vlorë. Të përshëndes, Mikel. Po, përshëndetje, jemi me kryetarin e operatorëve turistik të jugut të Shqipërisë, Vasil Betini, i cili ka qenë dhe iniciatori i kësaj përmarrjen e qytetarëve të prekur nga tërmeti në rrethin e Vlorës. Zoti Vasili. Aktualisht ai do na flas për situatën që Po. Ka përshëndetje. Atëherë, në qytetin e Vlorës, aktualisht jemi në një nga subjektet i cili ka akomoduar qytetarët nga Durrësi. Jemi në një situatë të kënaqshme. Kemi një numër goxha të lartë të qytetarëve të Durrësit të cilët janë akomoduar në qytetin e Vlorës. Presim të updatehemi me shifrën mbas orës 12, sepse në ditën e sotme ka filluar dhe lëvizja e qytetarëve për në drejtim të Durrësit. Shpresojmë që apo kthehen qytetarët e vendosur atje apo largohen banorët?
Po, kemi pasur dalje nga hotelet e Vlorës këtë mëngjes, po vazhdojnë akoma, po nga shifrat 1.001 persona që kemi pasur natën e kaluar, në orët në vazhdim do të kemi një numër më të saktë se sa do të ngelen në qytetin e Vlorës. E kuptoj. Si është gjendja e tyre, si kanë qenë këto ditë? Edhe gjithë komuniteti i biznesit, sektori hoteleri turizmit, i cili ka hapur dyert, përveç atyre e gjithë komuniteti vlonjat ka qenë në mbështetje të plotë të qytetarëve nga Durrësi, kanë qenë të angazhuar strukturat lokale, bashkia, prefektura, shoqëria civile, komuniteti i hoteleve në Vlorë. Këtu aktualisht kemi gjithë psikologët vullnetar të cilët janë angazhuar me fëmijët, mjekësia, pra kemi qenë nuk ka qenë një organizim institucional, por ka qenë një të gjithë bashkë, si një shoqëri civile, unë me këtë sy e shikoj. Pra, deri në këtë orë që po flasim, ne kemi pasur një dalje të banorëve të cilët ishin akomoduar në hotelet e Vlorës. Dhe në një lidhje tjetër ndoshta do mësojmë numrin e saktë. Dita e parë ishte me numrin 1500, deri në dita e dytë 1380, mbrëmjen e djeshme ka qenë 1001 dhe besoj se mbas një ore do të marrim vesh sepse është orari që bëjnë check-out pjesa më e madhe. Po, pas mesditës. Mbas drekës do të kemi një. Dhe kjo është dhe ajo që ne po presim sepse sektori i hotelit turizmit në bashkëpunim me qarkun dhe me kryetarin e bashkisë Vlorës, që të dy kanë qenë bashkë me ne si hotelier, jo si kryetar, dhe do të shohim, pra ne po ua kalojmë stafetën atyre për të marrë masat me ata që do të ngelen në Vlorë. Mirë, falenderoj zoti Vasili për këtë raport që përcolle dhe për këtë përmbledhje informative lidhur me banorët e larguar fillimisht në orët e para të mëngjesit dhe më pas do të kemi ndoshta edhe një zhvillim tjetër pas orës 12 apo pas orës së drekës, sepse bëhet dhe largimi i tyre, check-outi zyrtar i banorëve të cilët janë akomoduar këto ditë për shkak të ikjes prej tërmetit katastrofik që tronditi Shqipërinë. Ndërkohë, siç dhe e raportuam, është mbledhur sot si për ditë Komiteti i Emergjencës, në të ka raportuar edhe Ministri i Arsimit zonja Besa Shahini në një përmbledhje informative, pra në një raport mbi shkollat e dëmtuara në Shqipëri. E ndjekim. Për edhe koordinimin e mbledhjes së gjitha dhënave për dëmtimet e mundshme në shkolla, edhe nga inxhinierët e tjerë si dhe nga inxhinierët e bashkisë, kështu që kemi një numër tjetër që dua ta raportoj. Në qarkun Durrës janë 16 objekte shkollore dhe kopshte, të cilat janë ose të dëmtuara rënd ose të dëmtuara më lehtë, por që kanë nevojë për riparime dhe nuk mund të hapen. Në qarkun Tiranë janë 23 shkolla të dëmtuara më rënd apo edhe pak më lehtë, por që nuk mund të rihapen menjëherë, dhe në qarkun Lezhë janë 10 shkolla, 3 të dëmtuara më rënd dhe 7 pak më lehtë, por që nuk mund të rihapen menjëherë. Dhe në qarkun Elbasan kemi edhe 3 shkolla të tjera, të cilat janë të dëmtuara më rënd apo më lehtë, por nuk mund të rihapen menjëherë. Dua të theksoj që dëmtimet në Tiranë, Lezhë dhe Elbasan nuk janë të nivelit të dëmtimeve në Durrës, por sidoqoftë ka nevojë për pak kohë për të riparuar këto shkolla. Dhe përtej këtyre ka edhe 10 shkolla të tjera me dëmtime shumë të lehta, plasaritje suvaje dhe të tjera, të cilat me lehtësi të madhe sanohen dhe nuk paraqesin asnjë rrezik për nxënësit. Mënyra se si kemi ecur për identifikimin e shkollave është që në datën 26 nëntor të gjithë drejtorët e shkollave dhe drejtorët e zyreve arsimore kanë identifikuar numrin e shkollave të cilat kanë paraqitur ndonjë shqetësim. Me datë 27 nëntor, Instituti i Ndërtimit me inxhinierët e Republikës së Shqipërisë kanë bërë gjitha inspektimet në zonën e Durrësit. Me datë 28 dhe 29 janë bashkangjitur inxhinierët nga Kosova dhe kanë bërë inspektime dhe në qarqet e tjera, duke përfshirë Bashkinë Tiranë, Lezhë, Elbasan, por edhe më gjerë, ku kemi patur shqetësime si Vlorë, po që nuk kanë gjetur ndonjë problem. Dhe me datë 30 nëntor kemi bërë një analizë të detajuar të gjitha të dhënave që i kemi marrë nga tereni dhe kjo është bilanci. Detajet për gjitha këto do japim një konferencë më të zgjuar për shtyp gjatë ditës sot. Do flasim edhe për listën emërore të shkollave, por nuk dua të zgjatem këtu. Dua të nënvizoj që janë inspektuar të gjitha shkollat publike dhe shkollat private kanë filluar të inspektohen dhe mbyllen sot.
Puna që kemi bërë dje dhe pardje në Ministrinë e Arsimit, kemi bërë një plan zhvendosje. Pra, në rastin se hapet shkolla nesër, në të gjitha qarqet, ne kemi qysh tani planin e zhvendosjes të nxënësve që vijojnë mësimin në shkollat që nuk mund të hapen me njëherë. Transporti është, kemi bërë planin e transportimit të nxënësve dhe tani duhet të sigurohet. Dhe kemi organizuar me shumë kujdes gjithë shërbimin psikosocial, të cilëve kemi dërguar edhe manuale të reja që janë përkthyer ndërkohë për mënyrën më të mirë se si adresohen shqetësimet e nxënësve dhe mësuesve në rast se kthehen në shkollë. Paralelisht me fakultetet e shkencave sociale që bëjnë edhe trajnimin e psikologëve, po bëhen edhe grupe më të mëdha të studentëve të nivelit master që do na vinë në ndihmë për zonat që nuk janë të mbuluara mirë me shërbimin psikosocial. Në përgjithësi, në vlerësimin e parë, unë nuk mendoj që në Durrës, përkundër masave që i kemi ndërmarrë dhe përkundër një plani shumë serioz që i kemi për të rifilluar mësimin, unë nuk mendoj që në qarkun Durrës është koha që të fillojmë qysh të hënën, dhe mendoj që Tirana dhe Lezhë, qarqet, kanë nevojë për pak kohë që të bëjnë riparimet e nevojshme në mënyrë që të hapen shkollat dhe të rifillojë mësimi. Propozimi im, kemi dy opsione realisht, është që të rifillojmë mësimin në të gjitha qarqet e pa afektuara, sepse kemi edhe nevojën, siç thatë edhe ju, që të fillojmë procesin e normalizimit, duke lënë kohë për të gjithë nxënësit dhe mësuesit që të diskutojnë edhe me psikologë dhe me punonjës social dhe të bëjnë gjitha diskutimet e nevojshme para se të fillojë mësimi, edhe ditët e para të mësimit. Pra të rifillojmë në të gjitha zonat e pa afektuara dhe të bëjmë një shtyrje të rifillimit të mësimit në zonat ku kemi shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Një opsion i dytë, më pak i preferuar nga ana jonë, është që të mos fillojmë mësimi vetëm në qarkun Durrës, ndërsa në qarqet Tiranë dhe Lezhë të mos fillojmë mësimi vetëm në shkollat e identifikuara me probleme, por unë mendoj që kjo do të na paraqiste pastaj një çakordim të punës nëpër këto qarqe. Ishte Besa Shaini, Ministri e Arsimit, në një raport informativ në Komitetin e Emergjencës që mbajtur në orët e para të mëngjesit mbi numrin e shkollave të dëmtuara në zonat e prekura nga tërmeti. Do të shkëputemi vetëm për pak çaste, po do të jemi sërish së bashku. Do ta nisim atë pjesë të dytë të maratonës sonë informative me qytetin e Durrësit, sepse pikërisht atje ka nisur aksioni për prishjen e një shkolle tërësisht të dëmtuar. Pas pak së bashku.